Nëse ju keni këto shenja, ndërprisni me njëherë konsumimin e kafes. Ndoshta nuk bëni dot pa kafe dhe keni bërë ato pjesë të pandashme të përditshmërisë tuaj, por duhet të dini që jo gjithmonë kafeja jep efektet e dëshiruara. Kur ajo nuk ndikon mirë në organizmin tuaj, trupi jep disa shenja, por cilat janë ato? Ankth. Njerëzit që luftojnë me ankthin duhet të shmangin kafeinën pasi ajo jo vetëm se i përkeqëson simptomat e pakëndshme të ankthit, por gjithashtu kafeina ngren nivelin e stresit dhe ju bën të ndiheni më nervoz se zakonisht. Dhimbje stomaku. Shumë njerëz që kanë një problem në stomak shqetësohen nga kafeja pa e kuptuar. Për këtë shpesh fajsojnë ushqimin, por kafeja mund të jetë shkaktarja kryesore dhimbjes në stomak. Rrahje të shpejta të zemrës. Marrja e tepërt e kafes. Gjithashtu mund të bëjë që zemra të rrahë më shpejt. Personat që vuajnë nga kjo gjendje mjekësore duhet të kufizohen në 1 deri në 2 kafe në ditë. Të dridhura. Kafeina shpejton sistemin nervor qendror, gjë që mund t'ju bëjë të ndiheni nervoz. Nëse ndaj kafes reagon me dridhje të pakontrollueshme, kufizoni rreptësisht konsumimin e saj. Dhimbje koke. Edhe pse një sasi e vogël kafeje mund të ndihmojë me dhimbjet e kokës, tek kalimi dozës së duhur të kafeinës mund të shkaktojë dhimbje koke. Në këtë rast flasim për një sasi prej 5 ose më shumë filxhan në ditë.